Duke nisur nga sot të gjithë ishtë të përndjekurit politik, nuk do të kenë më nevojë të rendin pas zyreve të Ministrisë së Financave për të informuar mbi dosjet e tyre apo për dorëzimin e dokumentacionit, pasi e gjithë skema tashmë mundësohet online. Për kryetarin e shoqatës së kësaj kategorie për qarkun e Shkodrës, Zenel Drangu, ky është një masë mjaftëlesuese që do të eliminojë jo vetëm kohën, por edhe do të shmang abuzimet që kanë ndodhur deri më sot. Është një anë mirë se gjithkusht tash ka mundësi që nuk ka nevojë më paraqitet te Ministria e Financave për shumë dokumenta, po i shef në shtëpi aty nëpërmjet internetit. Pra ky është një lajm i mirë për të gjithë ne, që nuk kanë nevojë për të sërëllat dhe për të humë dhe ditën e punës dhe për të shpenzu për të shku në Tiranë. Dhe dokumentacikën që kanë përfundu dhe dikun në kosh atje, pra dhe më thonë që nuk kanë pas lërë dhe kanë humë dokumenta dhe adasht me përshit dokumenta. Sa shumë pozitive këte nërmori që ka bërë Ministria Financë. Pra dhe më thonë a shumë e letësuse për të përnjekurit, për të një mund, pra për të ardhëndim. Ndërkohë Drangu thekson se tashmë me skemën e re, emrat e përfituesve do të shpallen 3 herë në vit. 3 herë në vit dalin emrat, pra në datat e caktuara 20 janar, 20 prill dhe 20 shtator. Pra emrat që dalin personave në ta data, atëherë ata duhet me paraqit dokumentacionin si që janë certifikatat dhe numri i llogarisë për të gjallë. Në sajtë të sistemit të ri që është ngritur, tashmë çdo i shqiptarëndjekur apo familjar i tij mund të marrë informacionin në çdo kohë përmes internetit. Ndërkohë, një tjetër risi është fakti që listat e përfituesve do të përzihen apo piketohen nga sistemi ku do të shpallen 3 herë në vit.